Ja ku jemi zonja zotrisi, çdo ton proces sportiv. Me fustanevën Alesia Bami. Mirë mbrëma Manush dhe mirë mbrëma gjithve. Do t'jetë një proces për të mos u humbur. E meritoj një valë, kështu ta jem një valë. Fustanevë tha i Ilir Muhamedi, regjizori jonë, cilin e falenderoj. A i tha ka një fustanevë. Dhe Albani, DJ-në i dashër, mund të qoj këngën e fustanevës. Po le ta mendoj njerë se gjetëm pa përgatitur. Kemi kohë për qunë ta? Kemi futbolin dhe Big Brother VIP. Do t'jetë një koktejl fantastik dhe eksploziv i këti muaj. Kemi shumë për diskutuar. Ndërkohë, nisim një proces për të mos u humbur me çuna tan. Gzim, sinema të më mbrëma. Gzim, thot Alesia Bam, me të drejt, eksplozive takimi i futbolit me Big Brotherin. Qardoj Michelle është kjo. Mos me dal nga shpia tani, me pas furnizime dhe ohoho, me këtë dimër. Qa e dilë futbolit me Big Brotherin, të më nëshkë? Jo, them, ka drejt, ove them, nga që qikëri një shpi nga futbolit, tani nga Big Brotherin del fare, kjo dimri që na pretë. Me thënë drejta Manush, ne do kishim nevojt mershim qik borsh nga stadiumet e Big Brotherit për të mbushur tonët. E sak, jalë pak si gjithmonë. Redi ju pimi mbrëma. Mbrëma. Lorenci Emini, mirë se vjen. Hartan Hoxha, mirë se erdhe. Mbrëma. Qa ka një gjarit anë? Pse i hynë kota se punë? Le një gjarit lumit rrëdhi. Lumit do vazhdoj rrëdhët, në ci ka që do t'jeshte e bregu që kur të rritit nivelli ujtë, mos marri rrima me vete. Javë në galuar, ne kemi përjetuar një shok kështu të fort psikologjik, për një gjarën e rëndë që ndodhe në Vlorë, që këtë që donë të personi, kishtë mbjermin në njëtë me Gzim Sinematin. Kena marë mesaje pa fund dhe... Unë e pata këtë problem me moderatorët, në fakt, në televizionet ku ishe iftuar për këtë rast, sepse ose u ishte vrar veshi, ose duke mbjemër shumë. Mi përdoj referoshim që thonë sinematit dhe mdoj të këmgullja që e ka sinematit, po për fatë keq, edhe i djali që u vratë i fatkecish, kishte emër një gjatë që po ashtu është vrarë në njarët e Vlorës në Theshtatën, dhe ishë njarë vërtet njarë tragike, por uroj t'i mbajmë sa më largë, ajo që tha Gzimi që të të marim sa t'i vëzlik andejnë dhe në fakt kemi pra nga Big Brotheri, u mendoj se kemi tjetër problem, me qënëse nuk e shef më njeri futbolin, ta të ndërpresin e të qojnë Big Brotherin të pak të mbështesin atë që ka hyja tjetë. Se në atyre su marim do, po të pak të? Edhe kur shje e futbol, këshmi problemne. Lëtarët shqipshim shqora si Big Brother, kundër urdhare trenerës e ajo vazhdoj 24 orë, kë kanalet Big Brother këtë dhe dyshi. Këtë Big Brother morim qa me futbolin të në nështë. Një kuriozitet e kam interesant du të ndaj me ty. Êshtë e vërtet që gjatë Big Brotherit bje numri krimeve dhe vjedhje dhe gjereve si këto, delinkuenca, së mos ke primet? Gjatë pramit po, se dhe ata një zjallë e ndjekin, bile se ata kanë mbështetësit e tyre, por ki parasysh që ata që janë shumë të sofistikuar, e din që gjatë Big Brotherit bje vigilenca. Dhe ke parasysh kërë ndodhë njare më të rënda në Shqipëri, në i finale botërori, në i finale europiani, në i ndeshe rëndësishme komtares, në djetëmonë njare... Se vërtetë. Gjarë, ma dhjenë në finale, se më këtu nga aji atentati që ka ndohë në Athinë, para të ditu që ishë në gjarë shumë e randë për Greqinë, për skandofu të këtë në atë nivel. Shqipin shpi, Manu. Aji akuzoi se ka varë dy shqiptarë për kërishë finale në botërorit fundit, është një pamim në mandi kanë zirë dhe top channel të tërë. Pa. Por, që t'i relaksojmë edhe njëzë, se bolë kemi këtë gjë, që më mirë të mbajmë të pjesë, do kemi ko, shiko, nuk kemi ardhur akoma në final forqët, si me afur akoma, kemi punë dhe atër. Kam dhe një pyet jetan, ka marrë pjesë dhe një gazetari kronikës e Zez në Big Brother, edhe me ndonë se të në nëzjerën do jemër atë brënda? Shiko, aty me sa pashun, ose me sa ledzova, se me thëmë drejt nuk se jam në indjekës, por kanë hynja tre gazetarë. Ka njërë shumë gazetarë, po një e kemi të kronikës e Zezë. Dhe problemi, ma dhja ty është dhe Jul Deda, që mund të njofim shumë se gazetarës kronikës e Zezë. Nëse do... Kajtë për momentin! Por besoj që produksioni e ka orientuar që deri ku do flasin, mund të flitet gjithë gjatë. Besoj, jam e sigur për këtë gjithë, sepse mesajët që për cilën të publiku janë shumë të rëndësishme. Kështu që po t'i lësh ata të flasin, pastaj do kesh një super audiencë tjetër, por besoj që më mirë kalojnë të Jul Deda. Një në lëgjitë për ta Noxhën që vjenë gjithmonë kërë ka ngjarje sportive në proces sportiv. Tifoze nr. 1 e Partizanit, një emër i madh i Big Brotherëve të dikurshëm, Olta Sheta! Olta Sheta!
mirë se vjen Olta. Je gjithmonë. Një rrezatuese jashtëzakonshme në proces sportiv. Faleminderit se vjen. Faleminderit. Reato. Kosta. Unë do të përshkruaj personin, ti do më thuash emrin dhe mbiemrin. Ky zotria tani. Tash ti e di që unë jam keq me emrat. Një sekondë të dëgjoj me vëmendje, se sot është ardhmja jote varet nga këtu. Është një goc e shquar. Merë pjesë të gura popullore dhe ka dalë nga shizon topi. Për t'jallë për? Nansi më duket se ka. Nansi! U kujtova. Nansi Anash, më se je Nansi. Nasi një serien rato. Ka jetë për te i futbolit. Sekretari për gjithshëm i Federatës Basketbolit Franco Bushati. Basketbolit jes 26 vjetë. Karirë pasur në Itali. Franco rato dhe mirë se vjetë. Dhe gjatë, ani, këj personajë këto. Pos ti, do dhënë. Skujtë si dytë për ty. Bërë një nga rubrikat më të bukura që quhet të boftë mirë. Enkas për ty, bëhet fjalë për... Po, është ai... Qetësori mu. Qetësori! Ku të qenë asë? Qetësori, mirë se vjenë, dhe... Fitore, fitore, me fitore, forta. Homo! Super fare. Gë pëse ka që bënë, si që është... Si, kur në kohë jam, tani sa ardhën gjithë e rrë dhe unë. Që a fi qarë bërë? Tani kështë ne diskutim për? Jo, e kena mbyllë dhe kena. Kurse shmi i flamurtari, jemi një kurajor për flamurtari. Jemi një kurajor për flamurtari. Po pra, ngri flamurtari në Super League, bin, s'ka nevoj për qitësa nga distanca. Fut Vasil Rucin, loj e regur, e kemi. Lojnë e vjetër, stilin e vjetër. Pytje me spec për tanë Hoxhën. Pytje me spec. Direkt nga Facebooku, pse tanë Hoxhë ka ardhme të kuqe, mos valë, po kalon drejt Partizanit? Në fakt, më kam kaluar me Dinamo dhe Ferizajt, është një skuadër Kosovë, Dinamo, po hynë në Superliga, e ka uniform të amon Dinamo, blu me të barë, po e ka blu, jo, kështu të dalë me boje, dhe po më pëlqenjë se kanë qenë një skuadër, një akademie vogël, ju po i rriteshin ata djemët që trajnon, të vendosit bëj skuadrë dhe sot po hynë në Superligën e Kosovës, por po hynë si që duhet hynë gjithë klubet, pra por me lojtarët e vetë, jo duke kopjuar. Me gjitha të, me që pyte për të kushën, unë mendoj, ka marrë me të kushën që ti mase ti nëzisë që këtatë futbolet, përse janë mi... Ka rënë fare, nuk e di që ka ndodhë aty, du më thëmë, po... Terështë këtë vitës... Nuk e kuptoj, që ko përshifësha di edhe atë Barcelona me Realin, që e kishin quta i stadium i voglë aty, dhe Vinicius ja u bëta me dorë aty, se kërkondet për... Aty, thash, gjitha qikë ngushëllim, kur përfundon, thash, e klasiko, në i stadium... Po të fitohet në Dinamo, do flisje këshu sot? Edhe i sinqertë më bërë në përgjigje. Shiko, unë e kam ndje kur Dinamon e ka ta ndisën në ndje nga Pez Helmsi, nga Arbana, isha dhe i vetëmi mështetës e stadium. Po kur e shofë që ma qojnë Elbasan, Rogozhin, Durrës, ja heqin historinë, datën e formimit, e mbajnë yllin dhe i vënd datën. Po tani, o vëri datën dhe heqë yllin, o mbaj yllin dhe lërë e se që ka pasi 1950, pasaj qojnë t'in gjyrat si dush. Dinamo Bukureshit lënë me bluzat kuqje për shumë. Dinamo Houston i ka portokalli. Po s'ka një gjarë. Që është në Shtetë Bashkuarët Amerikës. Kështu që unë mendoj që këtë vit nuk e di ku t'i shkojnë mëndja, ku t'i shkojnë diaboliku, që gjeti edhe një formull si me ullon papun juve. Në më ka heqë garë, hajte shiko Manush, kategorinë e parë. Ka i probleme, di qa? Që po që nga është të punë. Se më shumër se këtu njështë të më borë reklamë, në përska ka që kemi. Jo, ti ke të drejtë se ti... Ani, ju insistoni, se si ti. Ka të drejtë se ti, shiko, ti mbulo dhe Big Brother, jem regu, po. E ci me këshira të resja bami, për Oltën dhe Nansin, do shta? Po, dhe për gjithë juve, sepse ju e dini që në fakt javë pas jave mundohem t'ju tregoj pak dhe t'ju sugjeroj nga këto aromat më të mira që kemi. Këtë herë duat ju prezentoj me rrisin më të fundit nga Yves Saint Laurent, që është parfumi Black Opium dhe parfum Over Red, një aromë e guximshme hipnotizuese plot ngjyra në një paketim me shishen ikonike të Black Opium, e cila tani vjen me një hije të re, është një aromë ndërthurur me aromat e qershisë së kuqe dhe të ëmbël. Ky parfum jep ndjesinë një energjie të re elektrizuese në lëkur. Mund ta gjeni në çdo pikë të dyqaneve Beauty Point në Shqipëri që ndodhen tek qendra tregtare Ring Center tek rruga Mine Peza në QTU Durrës, Shkodër dhe Vlorë, si edhe në Coin Ethos Beauty and City, Anais e të tjerë. Bëni zgjedhjen e duhur. Bravo, Ale.
Tani, kalojmë me një... Olta, kështë gjë për të thëmë për Big Brother një fjali? Me këto dy ditë, si të shduk? Mirë më shdukur, personajët janë të lezetshme, por ka filluar një luftë shumë e shpet. E kam filluar startin me marsh të katërt. Ta filloni një nga i pari, i dyti, dhe nuk e di si do ja dalin. Nuk e di, do bëhet një rëmuj shumë e madhe. Ke fillu qik tifa për në një, ke fillu në një qik? Ja, tani, dhe tani s'po më mbush një rrisyrin, kështu që akoma, është shumë herët. Kushtë të duket që po lufton më shumë, vajzat apo djemët? Se duket sikur... Më duket më shumë djemët po luftojnë, se Julie filloj pak i pari me sa pash atë agresivitetin, për të qënë lider pak i shpis, po nuk... Tani nuk di që të thepë, marrë njërët. Duat pyes pak dhe qetësorin, se si ish fitues edhe si pjesmarës vjetë një opinion. Po, sigurisht. Qurat e kanë fillu shpet, në fakt ajo loja shto dhe filluajt, se s'pun ta marrin qik me përtes, kështu që gjatë rrugë sigurisht... Që ditë në parë, jo më qetësorin. Sigurisht një pjesë e tyre do të lodhen, asje diskutohet, do të lodhen shpet, ma ndje, nësot më pëndoqa disa momente sy të kuj që kishin filluar rëndesa nga pak, por në fundit është loja tyre janë paret në loj, unë kam përmënd shpesht të qështjene pareve në loj, por atje janë ato në fakt. Shqy që mes, kure ka njës shpejt, ata që do të lodhen paret do të dorzohen, ata që do të kërën qik rezistencë, do të shtynë me kalimin e kozë. Shqy që më mirë shpejt se sa vonë atje lojen. Ja, ja ke shumë gabim. Okay. Se ndo një njëri në avantaj, sepse duke dhe si kur Julin e kanë krasuar pak me Luizin, a? E tani e ke vënë gishtin plak të mam të Luizin që na mori reality show. Me gjitha të, nuk shofë shumë gjashmëri që shumë këta se janë karakteret. Ashtë vetëm fillim. Ashtë vetëm fillimi. Ishte sa për të ngrohtë motorët dashërmiqë, sepse finale e madhe është luajtur dje, ajo e Superligës, Real Barca, gjithë bota e gozhduar, dhe është luajtur që vëndi, Alesia? është luajtur Manush, do në e tregoj Glenti. Pse e ke qërë? Pse e ke qërë Dubai? është luajtur në Arabi. A në Arabi, në Dubai kjo? Jo, Redi, ku e fitoj betejën Real, dhe si pasteja, është skuadra më e mirë e momentit? Skuadra më e mirë midis të dyja apo në përgjithësi? Në përgjithësi, në Europë. Mund të thuhet që është afruar tani, sepse pati një shkëputje në sezonën e kaluar, pati një farë bërshësie, largimi Benzemas, disa lojtarë jashtë forme, ekipi nuk ishte kompakt ai sa duhet, Bellingami pa futur akoma në mekanizma, edhe pse ai u fut për një herë. Kurse tani në këto moment mund të thuhet që edhe dëmtimet shumë të rëndësishme, disa dëmtime në të njëjtin repart, sidomos në mbrojtje portieri që është një pikë shumë e fortë. Kurse në këto moment, edhe pse ka disa mungesa, prapë mund të thuhet që është aty te ato 2-3 skuadra më të mira në qarkullim për momentin. Që Reali po shkonte, po kishte këtë progresion drejt kësaj që ju thoni, pra që të skuadrës më të mirë në planet. Kjo që e dukshme edhe përpara kësaj ndeshje. Por ajo që më çuditi mua ishte bërësia e Barcelonës dhe gabimet e mëdha që skuadra bëri, si në impostimin e ndeshjes, si në lojtarët që luajtën, në çdo aspekt. Donë kjo që një ndeshje e gabuar në të gjitha drejtimet. Po them dy gjëra të cilat ishin shumë të dukshme edhe për publikun dhe për këtë do. Për shembull, ndryshimi i pozicioneve të Kundes me Arau, pra Arau ishte futur në krah që të luante me Vinicius atje, ndërkohë që Vinicius atë që kishte për të bërë e bëri në fillim në qendër, pra. Po. Pra ndërkohë që mund të luante në qendër, nuk po e them të post ndeshje, se edhe duke parë ndeshjen me djalin tim, e thashë më duket gabim shumë i madh që ta nxjerrësh Arau nga qendra, dhe të fuzosh në qendër Kunde, i cili për të thënë drejtën është shumë defektoz. Pra nuk është era parë që Kunde bën gabime shumë të rëndësishme për skuadrën e tij, pra që janë vendimtare në fatet e skuadrës. Dhe tjetra më duke shumë e çuditshme mos përfshirja në 11-ën e parë të Joao Felix. Pra futja e Sergi këtij Roberts në vend të që s'është as në pozicion. Me Ferran Torres të dy ishin. Me Ferran Torres, pra disa lëvizje të çuditshme, domethënë donte që të kishe kopertur në mbrojtje, donte që dy ansorët e Realit të ishin të mbuluar më mirë se që mund të ishin me Joao Felix apo me dikët tjetër, me Jamal apo Jamal, a i Rafinha më duke se është dëmtuar, po ndërkohë që nuk realizoj asë gjithë nga këto. Realit fitojnë ndeshje si në fazën ofensive, si në mes fushë qarkullim në topit, dhe në mbrojtje, pra në gjitha aspektet ishte superior. Të gjitha ta duke parë ndeshje, unë mendoj që ju kryua ajo sensacionet gjithve, që Realit mund të bëndë edhe me shumë gollë asaj. Tano, pëstaj me gëzimin, se ti e ndjek Realit dhe
simpatizojnë. Unë jam tifoz i shmendur Realit, por dje vrau ndeshje shumë shpejt. Edhe vitin e kaluar Reali e mundi Barcelonën. Ky Real shumë i fortë ky Real. Por jo, vitet e Barcelonës në Super League. Para 2 vjetësh Real. Në Super Cup fitoi 3-2. Po. Dhe në finale po ashtu fitoi prap Real. Para 2 vjetësh ka qenë Bilbao, më zgaboj. Po. Tani ajo që më bëri më përshtypje, në fakt më prisja që të vini në formë, të vi pjesa përpara e Realit, sepse dëmtimet, mungesat, herë mungonte Vinicius, herë mungonte në krahu tjetër ka munguar Rodrigo, duke që Reali nuk po koordinoi. Megjithatë, vite pyetja që bëre, me skuadrave të forta, Reali është skuadra që nuk ka nevojë të jetë shumë në formë. Reali tërheq edhe kur është shumë në formë. Kanë vënë re që kur Barcelona është mirë dhe mund ta tolerojë Reali, mund dalë dhe barazim ndeshje. Por kur Reali është mirë, Reali nuk të toleron. Dhe gjaja që më, si them, më bëri pjesën e dytë më humbi pak interesin te ndeshja e dieshme. Ishte fakti, jo thjesht u vra ndeshja, po më duk Barcelona shumë e pafuqishme për t'ju kundërpërgjigjur, edhe pse goli i Lewandowski ishte një super gol, ishte gol vërtet shumë i bukur. Nuk e di, ajo mungesa e Gavit, prapë më duk, por Barcelona çaloi në shumë çaloi në lojë shumë tërsisht, dhe Barcelona në gjithë aspektet. Dhe lëvizjet për ishte rëndësishme, por Barcelona ishte pe gjitha. Shikoj lëvizjet për shkërmoqje kollaj. Pra, jemi me një Real që ende nuk ka gjetur sulmuesin. Bellingham nuk është sulmues. Imagjino kur ta gjetë atë çfarë ndodhi. Në qoftë se Reali, ku ti çoj sulmuesin? Do gjente sulmuesin, nuk e ka sulmuesin në midfield tani. Po ku ka nevojë për gola tani? 5 gola para një javë Atletico Madridit, që kur nuk merr 5 gola me Atletico Madridit. 4 gola Barcelonës, 9 gola. Dhe të bësh llogarinë. Dhe të bësh llogarinë që kanë humbur dy sportistët më pjellor të botës, Benzema dhe Cristiano Ronaldo. Edhe ku t'ja merrte mendje do kishin teori të goli. Shikoj sistemi që ka krijuar. Për një gjë. Më para dëgjoj një teori që njerëz inteligjent, sidomos mesushorët, kanë premisa për të qenë dhe trajner shumë të mirë. Nuk parit të kuptojë domethënë disnivelin ndeksavit. Nga i art që bënte mesfush me Barcelonën, dhe nga kjo përmas kaq të vogël që po jep ekipit sot në drejtim. O gzim ai ndryri kampion vjetë, se prisë njëri Barcelona kampion, sa vjen dorë. Dje edhe un krijova dyshimet e mia, nuk është se më ka bindur asnjëherë, edhe kur ishte mirë Barcelona nuk më ka bindur sepse si trajner. Asnjëherë. Po për Xavi si trajner. Shëndet shpejt produkti. Ajo që ti shikon, ajo ti shikon, ti trajnerët i vlerëson në lojën që ti shikon dhe në deklaratë përshtyp që ata kanë. Pra në deklaratë përshtyp kuptohet pak a shumë niveli i formimit të tij të përgjithshëm dhe në lojë ti shikon se çfarë është ai, çfarë transmeton te skuadra, pra çfarë këto janë vlerësimet që ne bëjmë, se ne nuk është se jemi në seancë stërvitore të ndjekim ato se çfarë bën Xavi. Dje me thënë drejtën krijova dyshime shumë forta për atë se çfarë Xavi ka në kokën e tij, se e gaboi ndeshjen. Gaboj shumë lehtë ndeshin. Pra, dëgjoj, kur trajnerët e mëdhenj bëjnë gabim me ndeshin që neve nuk është se i kuptojmë shumë kollaj. Kur kuptohen kaq dukshëm, dukej. Nxjerrja e Araos atje. Ishte, si hapën shtegun Vinicius, ti hapësh gjithë qendrën. Sepse Reali, këta dy lojtarë që ka, Vinicius dhe Rodrigo, nuk luajnë të dy të hapur në krah dhe Bellingham qendër. Këta janë të dy midis qendrës së majtë dhe qendrës së djathtë, po themi, dhe Bellingham luan mbrapa këtyre. Aty kanë zonat që ata luftojnë. Për këtë ran kurse Arao mbahet si lojtari që është i vetmi në Spanjë që mban Vinicius. Ka një dhe në këtë kuadër ai mendoi që dalë atë se dëgjoj një gjë në futboll thuhet që kur je në vështirësi nxirr në detyrohen ansore atë kundërshtarin. Pra Arao duke qenë në qendër në bashkëpunim me Kunde në krah mund ta luftonin shumë mirë dhe mund ta anullonin domethënë pra mund të jepin më shumë shanse vetes. Edhe pse Vinicius me Rodrigo kur janë në ditë të mirë janë çik të vështirë për çdo mbrojtje, nuk është kollaj. Vetëm ndoshi Brazili me këto dyshe, por unë nuk e mbaj mend ndonjëherë këtë që ka dobët në eliminatorë atje. Me këto dyshe ka përpara Rodrigo Vinicius. E po vaje çfarë po bëjnë mbrapa. Shikohet ata kanë mbrapa. Vaje kanë mbrapa. Por se ata kanë Toni Kroos mbrapa, kanë Bellingham, më thonë. Brazili është një gjë, ka Brazili, Brazili. Flasim vetëm për futbollistët, po mos harrojmë që është Ancelotti atje. Sa herë që çohet në një kup, ai çfaqet atje. Ju bëmë 11 Glendi tha. Sim se ka shumë sukses Ancelotti, çfarë lloj trajneri është? Manush, me çfarë djali do thosha këtu? Ai është trajner, domethënë, nga jashtë, po ta gjikosh, ai është babaxhan. Nga brenda pasaj është një os shumë i mirë i lojës. Ai vendos ekuilibrat jashtëzakonshëm. Dhe kë Reali ka dhe një
ka dhe një dhuratë që ka dhënë Zoti atij ekipit, se dhe Zidane që s'kishte cicit Ancelotit, mori goxha trofe. Bile tani ka për Zeu dhe Zidane ky përfitore, ka 11 trofe ka marr Ancelotit. Ancelot. Kjo ishte Superkupa 13 e Realit, ka marr 14 herë Barcelona manush. Po po. Ja, ky Barcelona që ne pam, nuk është Barcelona që kemi parë më parë, por ka fituar 14 herë këtë trofe. Kurse ky trajner është këtë veçantë fare. Edhe okay. Më e bukur është prulësia e madhe thjesia. Rezaton shumë mirë. Nuk fyrë njëri fare. Ata she ikët, se pashë se he pasere regjia kthej nga... Dje panë çfarë nuk mund të blinin. Pra ata mund të blenjë çdo gjë. Por çfarë nuk blenjë dot? Ata nuk mund të blenjë dot Realin dhe Barcelona. Pra ata mund të blenjë Vinicius vitit tjetër, se pashë Vinicius e kërkote gjithë kohës. Por nuk e blenjë dot, është një gjithë nuk blenjë. 30 milion në blenat neshe. Dhe pse po ta bëjë këtë lidhje? Për ta kuptuar dhe këta sheikët tanë këtu. Ata mund ta marrin një skuadër ta shëtisin ku të duan. Po nuk e blenjë dot historinë. E asaj Dinamos atje nuk e blenjë dot ata. Dhe ata sheikët aty, ti e pe, çfarë s'kishin bër, po ishte një stadium shumë i vogël për një Real Barcelona. Ë? Dhe në fund fundit i po lutë Reali dhe Barcelona. Pra ti mund blesh kët duash aty, merr dhe Messi, merr dhe futi dhe Ronaldo, merr edhe kulmin e vet të tyre. Prap kur del Reali dhe kur del Barcelona, është një brand që është formuar në një shekull. Ato janë skuadra në shumë. Shumë Benzema atë në Francë, do më kthyn në Europë, morë vesh atë në Arabi. Arabi. Jo, e kanë pezulluar, e kanë. Po jo, mos është mërzit, nuk krijet atë. Ora dhe Messi do të kthehet në Europë. Ka i gjoti. Habitati. Ora kur vjen momenti, o Nancy, kur je plot me lek. Edhe mërzitesh, ç'a vendosni atë bësh? Ti e kupton këtë Manush, ti je Europë lek. Harxoj lek. Që s'është mërzitur Ronaldo, Manush. Gati do të thotë, do të thotë publiku. Po po, to kisni mos e kështu. Vetëm gëzimi ta sjell ngushtë. Dëgjoj, Olta thetash biznesmen edhe e kupton. Olta, ka drejt ai që të mërzitet nga luksi i atij që kthehet në Europë aty ku luhet futbolli, e kemi rastin e Benzemas. Po ka drejt edhe luksi të mërzitet, vjen një moment që të mërzitet do të rikthehesh në hapat e tua të mëparshëm ose atje ku ti ndihesh më saktë më komod. Komoditetin mendoj unë që nuk e blen dot asnjë lloj gjëje, s'ka çmim. Kështu që do s'do të rikthehesh. Gjona qetësor. Se ti e bo lekisto ko? Po, e shumë e vërtet. Nuk është gjithçka leku, dashuria, pasionet dhe gjithë. Po, janë edhe këto edhe leku. Ore, leku është një kënjë do më zdoshme, nuk kemi qaj bëjmë. Me gjithë atë, kur jemi pa leku, mund të diskutojmë në këtë mënyrë, që leku ka këto problematika dhe mdhaja. Po, me pa leku në matë, si që i kanë ata. Se kënjë do më zdoshme, s'ke qaj bëjmë. Jemi njerë me leku, të tjetësorim, pas taj le tjetë. Pas taj le tjetë. Unë kam qenë një qytet shumë të vështirë. Në Turqi? Po, dhe më tha njerë atje ku shkova, një lojtar, ishe i huaj dhe i. Ta të gjitha e vetë mjërë mënyrë të që trishta. Êshtë ta një legë, kur t'i jam, t'i jam i keshë, t'i numrosh do natë, ta. Se ndryshe, po hynë në bank, ta, dhe ikë që nuk i shef, ta, të ikë në mëndjat nesmet. Benzema, nuk është e merte pak parat e Reali, pra bëhet fjalë për shumë para dhe shumë shumë. Pra, tani... Po më duket se basketbolli është më idealist i sport, Franko. Po, duke jo në lidhje me paran, me që jemi çike kjo futbolli i Arabisë se këtë gjë. Po bëra të kundërta, domethënë lash basketbollin tani në nëntor. Dhe më pak lek këtu në Shqipëri. Tash jam kjo tu thirrja dheu këtu. Ktu a dheu është mi gjithë pastaj. Se ti ke ardhur si sekretar i përgjithshëm i federatës. Pa. Si duket njëherë, çfarë ambient i gjete? Si është se me zotin Polarin e kemi radio në pasoj çdo javë, ka jetë për te futbollit një rubrikë veçantë dhe po e lëvizim lojrat me dorë, po përpiqemi gjithë bashkë. Në radhë parë dhe falenderoj domethënë për mundësinë domethënë të shërbej prapë sportin tim, do të thënë, kam luajtur edhe 26, 27 vjet, do të thënë, tani jam në anën tjetër e fushës. Tani ke kompjuter. Normalisht është gjithçka ndryshe, por për momentin nuk pata as atë që lash basketbollin sepse direkt ti direkt nga topi? Na topi, do të thënë, pata takimin këtu. Ti tani është njerëz zyrën të thjesht prapë ke topi? Jo, të ndodh. Më ndodh, më thrasin, për shumë kam shok dhe ikim të luajmë basketbol, jo, nuk do të shoh topin. Si e gjetë Shqipërinë, si mbas 26 vite që ktheve Tiranën, si e gjetë? Unë kam qenë gjithmonë shumë i lidhur me Shqipërinë. Do të thonë, e shifja dhe flisja, do të thonë që 5-6 vitet e fundit kur vite momenti që duhet të ktheja në Itali se fillonte sezoni, e shifja që bëja Ah, kush kthehet? Do të thonë, kush filloi? Është rast unikal faktikisht. Jo, faktikisht ne jemi mësuar gjithmonë që na ikin nga Shqipëria për të punuar diku tjetër. Çfarë mund t'ju tërheq për të ardhur dhe për ta vazhduar profesionin tënd në Shqipëri? Atëherë, na brenda, do të thënë është një situatë ndryshe, do të thënë si e shihni ju kush jeton këtu. Kurse unë na jashtë, gjithmonë do të thënë shoh, do të thënë unë në Shqipëri haj mirë, kemi vende shumë të bukura, do të thënë
gjithmonë kam pas qejf, domethënë që aty ishte profesioni im, por kur mbaroi profesionin e kishin një ide për Shqipëri. Po, nuk besoja, nuk besoja më atë. Për gjithë shqiptarët janë ne ku ta gjejmë që vini të dini këtu. Po, nga brenda tani, do të qenë nga brenda? Shumë mirë ka bër, do të kënaqesh. Jo, nga brenda, nga brenda. Kam thyer edhe se vetëm dy basketbollista shqiptarë kemi qenë që kemi luajtur në Serie A, është Claudio Ndoja, edhe ai pasi se 7 vjetë u kthy dhe ai edhe duke se është dhe i ke ekipet kombëtare? Ai është drejtori teknik i gjithë kombëtarëve tona, po. Plus është një figurë që Federata e Basketbollit nuk ka pasur asnjëherë. Ne kemi shumë talente jashtë që nuk i njohim. Edhe Claudio ka këtë detyrë, domethënë, ti zbuloj. Mund të marrin shembull dhe federata të tjera nga kjo e basketbollit. Nancy, çka ke gjithë kohës qesin me nën qeshje, me qeshje, çka ke? Jo, po gjë me vëmendje. Si ishe dje ke gura popullore kërceve, qikërse? Ja, fare. Kur ta kemi atë fustanelë më thoni, më lutë, fitoni për fustanelën. Kemi qik me jemine? Kemi pasur. Si ata burra dhe dhe barë. Së në kalë të të gura. E s'kalë të, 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 e s'kalë Bravo, bravo, për qeo, bogat e gjenet. Shumë, po kemi patur dy raste me Eminin. Po në fakt, kjo ndeshje s'kishte fare nevojë për arbitrin, edhe pse mendoj që në raste e partë penaltis, më duket një penalti bujare që i dha Barcelona, Realit. Ka një kontakt... Kolegu jo të Spanjë nuk e pranoj për penalti, kolegu jo. Po vas për mua nuk është penalti, a shumë bujare dhe një ndeshje... Vinicius. Po, ka një dorë të vendosur të shpatula, po jo ajsa i fluturon Vinicius është mjeshtër, po ti shikosh i ndalon dhe të dyja këmbët në momentin që ndjen dorën, që dhe pen... Këmbët ka bo një gile ke këmbët. Ai është pastaj mjeshtëri... Finde ka për brazilianët? Ja, ka bërë vetë pastaj ta. Finde brazilianët, do të asë brazilianët. Me ndoj që vari duhet ja kishte, duhet ja kishte këtyr vari penaltin, për mendimin tim këtu. Nuk duhet ja kishte lejuar, se ja konfirmoj direkt në... Kurse rasti i dytë pastaj kartoni kuq. Ne folëm në pason, nuk shkojnë me pak e vari në Spanjë. Jo, jo, ishte gabim ajo pjesë që thamë ne, se Glendi tha që nuk shkojnë, po aty vajtja e pa edhe rastin e... Po nuk shkojnë mëse Glendi e komentoj në deshje dhe ne... Të penaltis vajtje pa, më duket. Me gjitha të në zotri, më shkojnë koti... Jo, nuk shkojnë e se pa. Se unë e kam parë pak lartë në... Jo, e pa në gjinur për të. E di që e pas në... Ti ke pas dy telekomandë ke Big Brother i këtu se kurthi, se e diu që këtu. Jo, se pas pak larg kështu. Nuk e di se do. Edhe tash i ndeshën. Do ngjelesh në punë. Po sepse një kontakt e ka, e kupton? Dhe pastaj vlerësimi është shumë apo dora, vari, vari, në qofse se vari do anullon. Jo, jo, vari anullon, nuk ka ai dora. Jo, edhe një herë, vari favorizon se nuk se ka mbrojtje. Këtë bëri vetë ai këtë. Vetë ka thoj ai, ai është të sulmues pra. Një shpjegim për Redin edhe për ata që na. Edhe për Oltën, ja ku e ke. Edhe për vari, në qofse ka mendim ndryshe e thret arbitrin, ë? Nuk ja konfirmon që ka një kontakt edhe dha penalti ai mbaroi. Ja e thret dhe i thot për nesër është penalti, por në qoftë se arbitri këm gullë, ajde rishikohet pas të. Qive, se unë e djova paka shumë, djova diskutimet. Ka qënë provë të njëri të gjyshtarë, nesër ka thot që nuk ka kontakt. Po që ja ka kontakt të mbutë. Jo, jo, së të bindë, nuk është këtë, pse po ka të kontakt. Po e kartoni dy divertë që mori ara u njërë, ishte? Aja është kartoni si sakt pas të. I dyti? Aja është ndëryrje, po aji... Aja se preku qikët. Ja, godetë dhe godetë nga mbraba, po intensiteti që ka, ma nuk shifu... Se tjeti fërës Barcelonës e mbutën? Po da kështë e prekur, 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 tu ka dasha që do shikoj. E ka goditur, i shkon çik fare këtu ti. Jo i çik, Alla Franceskoli, edhe si u bua jam. Çu, këtu lojtari shkon për ta dëmtuar. Shikoj intensitetin që ka dhe dasha kësin që ka. Ai duke ditur që ka një karton dhe në një zonë të parrezikshme fare, shikoj çan ndryrje bën. Ai del në origjinë vash amerikano latin. A më kupton logjikën? Nuk pyet më atë, shtrik kam. Kampionatin anglez nuk e jep fare të verdhë ai mash kontakt. Kam edhe në anglez jep atë se ndryrje mbrapa, është kovonez. Pastaj me këto ishin dy të verdhat që po si shikoj edhe sot që kanë analizuar nuk është bërë fare. Po te Barcelona çon. Barcelona dhe me 11 dhe me 13 lojtarë të ishte po njëjtë rezultat do ishte. As penaltia s'ka ndikuar thon. Specialistët. Po ne tham te pasoja edhe që të premte. Se Glendi këmbgulte që Barcelona është ajo që të nuk ka asnjë shans Barcelona me mund të kishte një situatë me fush Barcelona dhe me ato lëvizje që kishte bërë trajneri. Dhe mos haroj që të krahasosh me mesfushën e Realit, se e tham, Toni Kroos, Valverde,
Gündogan nuk ka çfarë bëj më dhe pastaj në fund karrierë Kamavinga që futet pjesën e dytë. E pe çfarë ndodhi me Modrić me këtë me Toni Kroos? Gündogan vaje Toni Kroos e fishkëllën publiku sepse kishte dhënë deklaratën para Arbin. Po. Në një moment u demoralizua se i kishin 100% pas saktë. Do ato saksinë e pasit. Edhe publiku u që gjitha pasat e tij ishin 100% siç kurdësi të gjatë të mesëm. Ajo ajo u frymzuam. Edhe fishullën u lodh ata lan fare pasaj. Albertos Kevic bëj vetë. Qëndrojmë pak dhe tek Milani, ëh. Doja të qëndroja pak me Frankon, duke qenë se është tifozi i Milanit. Edhe ishte dhe një nga ndeshjet më kryesore dje. E diskutojmë pak bashk. Po, ishte rëndësishme të Milani të kthehet në fitore mbas Kupës së Italisë që nuk shkoi shumë mirë. Milani është e shoh mbrapa, domethënë besoj ka mbaruar dhe cikli i Piolit, edhe pse kam domethënë është një trajner që çdo njeri besoj ka simpati për atë, por nuk besoj që është trajner s'ka çfarë më shumë. Domethënë ka arrit maksimumin kur arriti fitoi kampionatin kur se priste asnjëri. Por besoj që Milani edhe vjet sidomos që pagoi Maldini që është legend, por ti mendon që Conte se është emër që përfitet mund të jetë më interesant për Milani këto momente? Conte mund të bëjë 2-3 vjeçar të fortë si bëri me Juventusin, por është një trajner që 2-3 vjet pasaj të lodh dhe të lodh. Do Conte si tifoz i Milanit si ti çfarë? Pse? Se si Mourinho, ku do doje? Po, ve njëta. Mourinho. Atëherë, nëse flasim se mund dëgjova për Xavin çfarë, domethënë që automatikisht një ish lojtar, domethënë Xavin mund ta paragonoj me Pirlon për shkakun, se pak a shumë të dy për të fushë lojës ke çifte. Pirlo dështoi akoma më shumë, se tani Biles rrezikonte edhe në kategori dytë me Sampdorin para vërtet ke filozof. Umbër dje, umbër dje. Para pak muaj. Edhe dje umbër me Venecën. Jo gjithmonë një me Venecën. Nuk ka shumë trajner fakt treg, nuk ka shumë trajner treg. Jo, ke Xabi Alonso. Që do thënë nëse flet për një të njerë, Xabi Alonso. Që ata po gjejnë gjithë me Leverkusen në Roma është si fotokopja e Barcelonës, po ta shikosh. Futbolli i Brezit. Roma, fotokopja e Barcelonës nga futbolli. Zerbi. Futboll zero. Manush, është dhe Zerbi në Anglinë, Premier League, që dhe nga hynë këtë trajnerë në të mirë. Po, në Anglinë, nuk vjetë do t'i dalim për sa. Si luan e kipi. Po, i të në Anglinë, Olta, këthesh do t'i nga Anglinë? Ti e tu nga në liri i parë, këthesh në vend në tretë. Ancelotti është në elitë një këtë. Ancelotti e meriton Milanin, ka një ngrejtë njerë të bëj një histori me Milanin, do doja shumë. A i po këthejt vetëm për dashurinë me Milanin, po normal të rikëthejt dhe një herë. Ka një tendencë në Itali ku arbitra duke se po mbrojnë Interi më shumë. Ose të paktën është një opinion. Po nuk e besoj këtë tendencë, megjithse para dy ditëve ka dalë dhe vetë shefi arbitrave në Itali që ka dhënë një intervistë edhe ishte edhe me ton ndaj mediave dhe ndaj gjithëve që pretendonte që ndaj arbitrave po bëhet një luftë, po i ofendojnë, po i edhe gazetarët janë nxirrin rastet, ai fliste dhe janë nxirrin të gjitha rastet që gabonin arbitrat dhe duke që e vunë një vështirësi shumë të madhe sepse ishin raste shumë bardhezi, raste bardhezi që shpëtojnë edhe nga arbitri në fushë dhe nga vari, që është shumë e çuditshme tani. Po në Itali është kështu, është bërë situatë agresive, ka tendenca për drejtues të gjuajin. Po, patjetër. Ka ca historinë në Itali çuditshme? Po, sepse në Itali ka vënë për këto arbitrat nga drejtuesi nga Turqia, edhe në Angli e di. Po pra, nga Greqia, Turqia, nga Shqipëria, ndodhin raste të tilla. Edhe në Angli ndodhin raste të tilla me varin, por Italia ka shumë të egzageruar këtë kulturën e të protestuajt për çdo gjë dhe ndaj dhe ju ndodhin më shumë. Se ta thash edhe italianët kanë krijuar varin. Doja të thoya minimisht me që po protestojnë shumë sepse italianët janë një çik theksuar, po ti po si dhe këmbë, protesto sa duash, janë ato që të nxjerrin në dritë dhe duke rënë se i futbolli italian ka rënë goxha këto kohë të fundit, kështu që çfarë të bësh me protestë? Ajo që tha. Po ka rënë, pra nuk është më ai futbolli. Jo, ajo që tha Alesja se Alesja ka pyetje shumë të saktë sepse është me spec, ka edhe çik me spec. E ka edhe çik me spec. Ajo që thot Alesja është vërtet sepse Interit i ka nxjerr disa raste duke u favorizuar dhe asnjë në disfavor. Dhe tani alëndoj që normal po ndihmon. Kjo është ide. Një herë çdo vit një skuadër i favorizohet gjithmonë. Nëse i ke gjithmonë duke pro, atëherë zi. Unë jam mendimet që është favorizuar, po bie shumë sy sepse politikat më parë bëheshin për Juventusin. Klubet tjera, sot tani kanë ndryshuar. Është postuar, është rotacion.
ata pretendojnë që janë ngritur ana kulturale e futbollit, kanë më shumë ndershmëri, po them që ai mikrobi italian është dhe Interi është i favorizuar edhe kur bëhet klasifikimi për varin, që me varin gjithan pak kënaq, Interi ka drejt morale të jetë më kënaqur me varin. Ishte një pjesë së parë europiane, por këshillat janë për Për 365, pa dhe Sport Center, vëndi ideal ku ju mund të kryoni kujtime tuaja me festat e ditëlindjeve të personalizuara për fëmi edhe për të rritur. Regjistroni fëmijët në klasat e notit dhe instruktorët e specializuar do të kujdesen për pjesën tjetër, ndërsa ju prinder mund të përfitoni nga ofertat për të marrë gamën e gjërë të shërbimeve që 365 ofron, abonime mujore, vjeçare, pishin, spa dhe fitness. Jo vetëm kaq, por qendra ofron dhe qëndrim të rehatshëm në apartamentet moderne, kështu që gjithçka është e mundur në 365 Spa dhe Sport Center. Nasi, se të pash shumë me të përqendruar këtë 365-a. Se shikon sa relaksuar, jo? Se? Sepse po festoja një ditëlindje të 365-a dhe përveç se u kënaqa, u relaksova me masazhin, me spa-n, me pishinën dhe do diçka interesante është për të gjitha moshat. Kështu që bravo, Nasi. Qetësor, pyetje e shpejta. Nevina apo Olta? Nevina. Nevina apo Nancy? Nevina. Nevina apo... Ske, mbaruar. Apo Alesia? Ba. Nevina, Nevina. Por e po qafë këtë jeshi përmë. Nevina, po dhe një emër, lutem, nga të mundi nga regjia, një emër, që kam të po përgatit këtë, sepse jam qikë edhe vetë këshu. J-Lo apo Nevina? Ha, futë e që J-Lo. Nevina? Nevina. J-Lo apo Nevina? Vetëm Nevina. Kleauta apo Nevina? Po vetëm Nevina që punojnë për legja të marë punë. Në proces, e presim. Pjesa e dytë dashurmish në proces, debati frikshëm gjatë gjithë publicitetit. E gjetëm një emër për qetësorin, t'ja bëjmë të vazhdojmë, Alesia? Po vazhdojmë. Nevina apo Jori Delli? Pa, pa, me Jorin po. Vendosë muzikë si për muzikë. Jori Delli po, se me Jori kemi ndendur gjatë edhe vlonjatja ime. Era Nevina dhe u ngrit Jori. Po, tani direkt. Jori Delli apo Lorenzo Jemini? Jori Delli prap. Prap Jori. Jori prap. Nevina. Nevina. Apo ta këtë Nevina. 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 Jo, s'ka iku Nevina, ra. Dhe gjo. Kemi... Jaku jemi i skuadrë... Ate me që jemi, Alesian, jaku jemi, nga s'ka. Jo, faktikisht... Gjegi gjetur vetën tek e djel, tek një rubrik e re që ka startuar që quhet të bëft mirë, ku e moderon me Nevina Shtyllën. Si e gjendur të kjo rubrike dhe bashkë me Nevinën, se me Nevinën e kuptuam që i ke marrëdhënie shumë të mira. Po, me Nevinën kemi marrëdhënie shumë të mira, për rastësisht kemi një feeling në punë shumë interesant. Nevina është një gocë shumë punëtore, e palodhur, ka momente që puna na çon në qytetet larg të Shqipërisë. Ja kemi kaluar shumë mirë, edhe kontaktet nuk janë se edhe bisedat me personat ku punojmë ose me guzhinjerët janë pak komplekse. Megjithatë, edhe ajo, edhe unë kemi gjetur një gjë shumë mirë edhe me personat edhe me njëri tjetrin. Po dhe të këtë djela me gjithë stafin jam gjetur shumë shumë mirë. Jam shumë i knaqër, shumë i lumëtur, leta qymë në përmasa më të mëdhaja gjithë situatën. Edhe programi nga ka shkur shumë mirë dhe të një. Super, jeni aty për marshala. Më jemi një datë kur vjen flamurtari në kategorinë superiore? E, nuk të dhe jap do të një datë tani, se kam në mëndja. Se o tifos? Jam pak tifos, po. Nuk jam shumë tifos, tani do t'jam më shumë tifos. Kategorinë superiore, Alesia, klasifikimi dhe rezultat. Tabelën e klasifikimit, e shojmë bashk. Opa, me fustanelën time. Ja, të kemi. Gnacia në vënd par me 20 pik, Partizani 35, Tirana 29, Vlaznia 29, Dinamo 22, Laçi 22, Skënderbeu 22, Erzeni 22, Kuksi 19 dhe Teuta 16. Duket sikur ka një lloj shkëputje në katër skuadrat e para, pra në lidhje me skuadrat e tjera. Tamam Final Four. Po shkojnë drejt asaj Final Four. Tamam Final Four, më duket sikur janë, cilat janë pak a shumë. Katër ikën, dy do luftojnë për... Duket sikur janë përcaktuar katër skuadrat që... Kanë marrë drejtim, ashtu. Do shkojnë lartë dhe janë... Dy skuadra që janë poshtë dhe janë këto... 4 ekipe me pikë bashkë. Sa të tjera janë me 22 pikë, janë 4 ekipe me 22 pikë, njëra nga këto mund të bashkohet këtyre poshtë. Pra është java e parë që ka një shkëputi edhe poshtë edhe lartë. Në qëse më lejon, dëgjova diçka për në kampionatën angleze, sepse kë kampionatë do të dihet se çfarë interesi ka dhe çfarë rrugë ka shkuar, dhe më thëmë. Për të qenë dë vërtet, dhe më thënë, ne kemi pasur probleme dhe në sezonet e kaluara,
Po këtë sezon dikshmëria e kampionatit shumë e ulët dhe interesi për kampionatin shumë i ulët. Edhe kam menduar, po shikoja një çështje të Newcastle-it, sepse luajti me City-n. Edhe më diskutua gjatë që Newcastle nuk po ndryn dot mercato, sepse ka një rregull Premier Liga, që ti nuk mund të dalësh më shumë se 105 milion pound për gjatë 3 vjetëve të fundit. Pra masin 3 vjeçare. Është fair play i brendshëm financiar. Është fair play financiar që e ka vetë Premier Liga. Dhe kur e shikon kështu të duket një gjë shumë e thjeshtë. Por vetëm me një rregull të tillë, është një rregullator aq i mirë për të rregulluar të gjitha ato se çfarë bëhet pavarësisht shkeljeve, po kush shkelet dhe dënohet, siç janë në paraditë Manchester City dhe disa skuadra të tjera, më duket se Nottingham Forest dhe një skuadër dhe Evertoni janë në hetim për pikërisht për këtyre shkeljeve të rregullave. Po pse pikërisht tani e bëre këtë reflektim? Pse e bëra këtë? Sepse duke qenë se ka humbur interesi, unë mendoj që kjo është një dështim, kjo skema që kanë aplikuar këtë vit, nuk e di pse e bën. Po, ka mund të bëjnë çfarë duan. Presim deri në fund, presim. Kjo është ajo rezultati sa ajo pa. Ka humbur interesin. Nuk ka interes, njerëzit nuk shkojnë stadium, është vërtet. Shpresojmë ta ndrojnë për vitin tjetër, por nuk e di se çfarë do bëhet. Duhen rregulla, duhen vendosur në platforma të qarta këto, duhen vendosur disa kolona të mira që një kampionat të ekzistojë. Nuk ka rëndësi skema me kaq apo me aq apo me Final Four apo me Final, kujdo me Final 8, si duan ta bëjnë ta. Dhe me këtë rregull, pse po shikoj te City futi këtë lojtarin, ka futur një lojtar Bob Palmer në qeshitën te Chelsea. Disa lojtarë që ata janë të detyruar për hir të këtyre rregullave, të aktivizojnë dhe të rinj, të financojnë poshtë ekipet zinxhir, po jo artificialisht me qefin për të aktivizuar të rinj, por me vizionin dhe me detyrimin që këta të rinj nes pas nesër mund të bilancojnë këto bilance dhe ti të kesh mundësi që ti jesh konkurues prapë në treg. Dhe këto ekipet tona, të cilat i shesin lojtarët, i shesin kot. Pra, vjen tani në janar, i shesin 4-5 lojtar kot. Kur i aktivizojnë të rinjt, i aktivizojnë si me sforcë, sepse ata s'kan asnjë detyrim për të aktivizuar apo për të mbajtur një bilanc apo për të pasur një platformë ku ata të ekzistojnë. Më kupton? Pra, nëse po mendoja, nëse do i mbushë mendja një vit këtyre që të kishin interesa dhe vullnet për ta çuar futbollin përpara, mundet me disa rregulla të thjeshta, por shtrënguese për të gjithë, mundet të kthejë interesin te një ligë e vdekur. Rregullat i kanë kopi 5 UEFA-s, Redi, i kanë rregullat. Kriteret e licencimit janë fiksi UEFA. Jo, këtë nuk e kemi ne të fair play financiar. Po ne s'bëjmë njëra ato të parat. Ne s'licencojmë stadiume, s'kemi stadiume ti thua rregulla financiare. 5 ekipe i ketë bllokuara. 5 ekipe janë bllokuara në mercato. Ato gjysma e kampionatit e bllokuara. Po ashtu të veproj, se ai nuk është ndim. A i ble sa dojë. Nuk ka rëndësia e Oliru Dinamos. Ju lirua Dinamos. Po, i gjetë. Tremjerë e kështë. Puna është që, kur fillon kampionatin, ma qëfar gjendje kanë? Ekipe tona, se dhjetë si të shkoj. Tani është më keqë, thua ti. Po nëse kemi ditë asë njerë si ka qenë, mira po keqë. Ata kanë qëllim që të ashtynë, të marojnë kampionatin. Ke parë njerë gjendje financiare të ekipeve, në fillim kampionatit? Pasaj të dishti se nga burojnë leket e Superligës? Shkojmë në ke Newcastle që ka kaq kufirin? Po ne si kemi kufirin, ku i kemi transparencën, kërë ekipë? Largoj dhe Sabrinica, ne pini info për trenerët, lutem. Po të rejshem, po nuk është konfirmuar... Saksisht. Që është pranuar apo jo? Jo, se ka konfirmuar klubi, po ka zërat fort që... Se po, se mund të rikthehet, po mund të rikthehet sërish. Apo ndoshta janë... Nuk ishte një takim për sot e kishin, nuk e di që ka vendosur. Megjithëse Kuksi nuk luajti keq dia, më thon drejtën. Kuksi luajti më mirë se Vllazëria. Thjeshtë deshi, ku ndonjëherë kur çdo goli me hyn, nuk hyn. Olta Partizani jot. Ne diçka do thosha për këtë pjesën e Tivoli Ligut. Lutë. Shumë e frikshëm. Un jam njëri që kam harxhuar kohë nga jeta ime, shumë kohë, jo pak kohë, nga jeta ime. Kam harxhuar para nga jeta ime për ndjekur kampionatin shqiptar, kur era 97 që s'kishte. Jeri kam shkuar këtu. Kam ndjek nga kategoritë më dulta deri tek Superliga. Nuk kam më asnjë interes të shikoj një ndeshje Superligës. Ka pa një ndeshje kategorisë dytë me këtë që kemi bërë, Delvina me Butrinti. Jo, e dyta. Delvina me kategoria dytë, është superiore kategoria e parë. Me të vjetrën i bie treta. Po ishi 4000 veta më kur. 4000 veta më pra, nuk po them shikoni pas sa. Është formulë, Edi. Pra, është prishur gara në momentin që ti prish garën. Pra ne e çojmë gjithë kampionat me një tek ndeshje. Ndërkohë gjithë bota dhe kur e organizon play-offin përveç kampionatit amerikan, katër skuadra më të mira ndeshin dy herë me njëra tjetrën. Që të mos jetë
Mos varet nga një tek neshi. Duke sigur dhe qefin vetes. Dhe tjetra. Nuk po letë marrë 100% nga Big Brother. Një minut manush. Ta shesin, ta fusin në rrjetë. Ore s'ka nga këto gjërat që... O manush. Ke klube që nuk kanë fush. Që luajnë jashtë qytetit tyre. Pra një motiv që ti t'i largosh dhe ta pes tifozit vinë. E para, e dyta. Që pas gjendjen e terreneve, thjesht një bështrim që bëra të atyre fusha që na kanë bet. Te fusha e Kuksit dje ishte një ndeshje e rugbyje, ndeshje e parë e rugbyjes midis Shqipërisë dhe Kosovës. Pra, te fusha e Kuksit, se vetëm për rugbyn mund bëhej ajo, në këtë gjendje që është. Në qoftë se ne prishim dhe këto terrene që në rajon mburremi që kemi terrene më të mira, pra nëse bëjmë dhe këtë gjë, atëherë ku po vemi? Se gjithë ideja është si ti sjellësh njerëz në stadium. A, në qoftë se ti ke ndërmend. Kjo është çështje formule më tani kjo. Boshatisësh stadium. Se vjet që ishte formule. Po formula se favorizon sigurisht. Pse shkojnë gatë? Po pse vjet? Po pra. Pse shkojnë njerëz gatë për parë? Po pse vjet mos ishte formula, ishte në stadium. Po ska gara jo, po çfarë? Jo se me, orta jote, çfarë se më vjen radhë për mall, sot ka ardhur me celular 3 egzofsh. Ku e morën? Faleminderit. Te Trevo Feza e mora me një super cilësi. Tani ti mos u bësh plaz. Shko mere, ke super oferta deri në fund të muajit. Unë do shfrytëzoj ofertën deri çfarë date? Deri 31. Deri 31 janar. Kështu që po shkove deri në 31 do ikja të marr dhe rrofsh për sugjerimin. Po ti si po se Partizanit, me që jemi ke tek kampionati, dhe gëzosh dhe celularin. Faleminderit. Po Partizani tonë, na thuaj pak, si shep të kampionat me këtë Final Four? Kjo e ka për shumë, e ka vënë pak në plogështin në gjumë Partizani, a Partizani ka vazhduar e qetë, është aty ku i takon ke katërt parat. Tani, që aty ku i takon të katërt parat, kjo dihet, po dhe kjo qetësia nuk është se më pëlqen, duhet të jetë pak më agresive. Tani, kjo diferenca 5 pikë me Ignatin nuk është se më pëlqen shumë realisht, sepse unë dua të shikoj Partizanin vendin e parë dhe super të shkëputur. Që nuk e di këta i ze gjumi nga mesi kampionatit e bën një pauzë, pastaj rizjohen, nuk e di çfarë të them. Kështu kam bërë çdo vit kur është era parë. Ka një çudi. Ka një çudi edhe se të tre ekipet që fituan luajnë më dobët se sa ato që humbën. Edhe Partizani luajti më dobët se Teuta, edhe Vllaznia me Kuksin, edhe Gnatia me Skënderbeun. Edhe Skënderbeu luajti më mirë se Gnatia. Të... Po, edhe është 2-0-3-2. Ajo ishte çudi më vete se ti je 2-0, do mbazhesh 3-0. Lorenz, Final Four ne gjetëm, po nga kategoria kush do bie? Po fiton. Si. Fillimin e kishte Tirana, golin e bën Dinamo. Ti thosh rase po reagon Tirana, bën gol Dinamo. Ti kthesh e bësh me Dinamon, pastaj fillon te Tirana. I thash panuçit që para nesh. Pastaj futa gjithë në futbollin keq. Herë tref njërin, njërë tref tjetrin. Dinamo pris derë vjesh se po do të ri përgjigjë gol. Jemi përgjigjur pyetjes. Si devjo pyetjes se ke zakon. Po jo, ka gjetë me këta çunat e mi, mirë me çunat e huaj, po dhe me këta të mit. Po të rrokë vetë çka kanë. Ja, direkt pyetjen e kam. Po trim te java 19 që kemi kaluar gjysmën e kampionatit. Katër të parat siç janë pozicionuar do vazhdojnë për Final Four-in, ndër katër të tjera që janë me pikë barabarta 1 do luftoj për t'ju bashkuar vendit të 8 që luan play-off me vendin e 3 të kategorisë së parë, dhe ato dy që janë Kuksi dhe Teuta largohet. Po kështu pastaj. Kështu do Teutën e ke gabim. Me futbollin që kanë treguar. Teuta ka një shkëputje 6 pikësh me vendin e 3. Shikoj ku kemë ata. Ose më vlen sot Teutën, kështu ishte edhe vjet. Lecojm po them i referohem tabelës. Jo, tabela sot kish kjo. Po, po, ajo pyetja ishte për në Teuta ka një vinç të gjatë se është port aty. Që të kap do të jesh shumë larg që të mos të kapi. Të kap dhe të tërheq gol. Se nasi ka shumë. Që mos të mos të utu. Po po. Faktikisht jemi te Marina. Te Marina duhet të shpallë të gol. Po nga Vinci. Da më them. Ka një zgjidhje, gjithmonë ka një zgjidhje. Dhe majute ta lehtëson jetën. Duke shkarkuar majute ti mund të marrësh kredi në Chas, të bësh pagesa të shpejta me kodin e QR të blesh me këstet e partnerët tan jute në të gjithë Shqipërinë, kështu që gjithçka është e zgjidhur jute. Na lecon jetën. E duam jute se ka dhe Luisa Gega, kështu që jemi në rregull. Ka jetë për te futbolit. Dhe është? Kosta, Nancy apo Sara? Cila Sara? Sara Gjoka, ke gura popullore. Sara e gota e bjondja. Është në gjumë ajo shok. Nancy mos bie ke Sara. Po, Sara apo Armela? Armela. Armela apo Jessica? Kush është Jessica? Atëre pa punë, largo. Armela. Si Jessica si qasja futa kot. Katerina apo
Shikoni, njoft si ftyra, po më shumë muhabet, do thonë kam me Sarën edhe me Armelin, që po Sara Armela. Ç'është kjo ofendim që i bëret i Nasit më? Jo, mos më ofendoj. Nuk e ofendova, më pëlqen. Janë dy vajza që kam më shumë muhabet. Ky thjesht tregon se mban anën asaj që kam muhabet. Stop, thjesht. Ata se ti do kam. Jam i njohshëm për këto fata. Një pyetje thjesht fare që tek këtu bëra. Ti thoj Berisha po Basha ose ti sta çfarë? Lencën apo Redin? Edhe jam shkëngim pse. Si? Lencën apo Redin? Kujdes, kujdes kur flet. Lencën apo Redin Jupi? Lorenzo. Se pa bombën në top 3 me Fezo. I, e ka bërë me Fezo. Pa jo, ajo ta ke si më vonë. Redin interes. Por e vetën tatë si se futa një herë Manushën apo Gzimin. I xhelozia. Aty ka lidhje Manushën. Jo, okay, prit, po shifë të sy, shifë të sy. Jo, ka vonë në shpatla për muri, nuk e them dot. Ua, shojnë pak këtë foton, se këtu është për t'ja këthyrë të gjitha hajtë. Gartë rëgjizi për Gjulion, sa je ka kompozuar. Shi që a shkruan poshtë, parajsa apo ferre, që fare bret Manushin? Tani, kjo ka ardhë dhe mua sot në drek, edhe më thoshe parajsa apo ferre. Çe pret Manushin? Po me pyet. Feri dhe Parajsa janë trazuar kaq shumë kohë të fundit sa i përket dy botëve. Manushi. Megjithatë do të thoja që një njerëz që ka kaq shumë emisione, kaq shumë reklama. Edhe ikin ferr. Si mos marr flak. Edhe ikin ferr. Do ikin ferr që të gjej gjithë juve atje se Parajsa. Jo, se vendet e zëna janë në Parajs, Manushi, kemi zënë, kemi prenotuar. Kyçi ti vetëm Parajs kem shkatroj, ka gjithë kohës. Ka mos i marrësh këtë botë mirë këtë. Dgjoj kur ti kësh në fakt edhe në fotografi gjysma është ferr, gjysma është në Parajs. Kur ti kësh në zonën e çka ka në lokalitet. Po do të mirë ditë, po do të patokë, në Kruj, në Kruj, po sigurisht. Do të vish me ne në Kruj. Ka jetë për te futbollin, çike basketbollin. Për te shakas. Aty janë në Shpirat? Po. Je bërë tifoz dhe ti në ngjitjeve? Është bën ngjitje fundit? Ka qenë më nuk. Unë ktheva ai çike ngjitjet, se i lash për një kohë gjatë. Tani që i vura punën të vi, thash, sa apo bën kësaj radhe në Shpirat? 18,000. 18,000, ha? Po pak, se ishte një gjë. E ke objektiv korabin mas Shpiragut? Jo, është shumë vështirë për mua. Është vështirë korabi, është vështirë. Është vështirë, edhe ka ajo kishte edhe atje në që bukur shumë të mor, po ka të papritura e duhet do kujdes. Po kur u ngjitet në Shpirag Manush? Nga Iram nga kjo nga Shpiragu është ulë se 1000 metra. Nga sinja u ngjitet që shumë. Tomori ngjitet. Ja vlen. Do të bëj dorë ndihmës apo me pastron ndihmë. Të dielën keni për të parë të dielën, po ditë tjetër të javë gjeni ditë lirë dhe bëjeni këto gjëra. Ka jetë për të... Pa e flaka është flaka gjilit detit? Ajo është flaka... Tani te ja, ota është gjilit detit, i se mdove, i se mdove. Redi, në Shpirat gjilit detit, është flaka gjilit. Ajo është flaka që ka në desë për të ngrofë. Lasim që për objektiva 2024, që aktivitet është kemi në basketbol, se aty gjërat për funksionohet. Filo pjesë më interesante, këtë javë kemi të Mërkurën dhe tente në Kupën e Republikës e Vajzave në Vlorë. Të premten dhe të shtunën jemi në Tiranë për Kupën e Republikës djemt. Me 23 filloi Liga Unike me Kosovën, gjithmonë vajza, që bëjnë vajtë ardhje, kurse Çuna do bëjnë në fund të marsit në Vlorë, katër ekipet më të forta të Kosovës me katër ekipet tona do takohen në Vlorë. Atë e premtoj që do të jam atë kur të jenë gjitha ditët e ndeshjeve. Vlora është qyteti Evropë, europiane, europiane. Edhe sidomos kemi dy europiane që europianin U16 do në fillim të korrikut në Durrës, europianin U18 do ta organizojmë në Elbasan në fund korrikut. Super, na ka aktivitet pafund basketbolli. Turoj punë mbar. Mos i bëj çik, do ke na dësh për Milan, si çeke tamam vend të durr këtu. Po. Ecim, e mbyllim pjesën apo? Mbyllim të pjesë. E mbyllim të pjesë, pjesën e tretë këtu, Vitet e Kostës dhe Albani përgatit. Një super fustanella, fustanella 2, se mi kapin ato të fiksi top që merr zënë. Fustanella 2, Nansi dhe Alessia Bami. Po kush gabon ai që? Ai punon. Ai që punon, pjesën e tretë turnë proces supres. Bravo Regi. Pjesa e tretë dashurmit, ja ku takohemi. Para se të kalojmë tek Vitet e Kostës, ne vetë këshillën Kostë që ne gjithmonë pjesën e tretë. Autokadiu. Çe kthen atë? Po sepse kam tekstin këtu. Po mirë, ka thënë katër fjalë pse përmend se nuk i mëson dot? O zotri me çfarë mësu për mend, shumë isha bë profesor. Lexoj atëherë, çoj si lexon. Të gjithë duhet ta dini që servisi më i ri Kadiu në autostradën Tiranë-Durrës është vendi ideal për makinën tuaj. Aty do të gjeni një gamë të gjerë produktesh, staf profesional dhe të kualifikuar, teknologjinë më moderne dhe shpejtësi në zgjidhjen e çdo problemi. Vetëm Autokadiu e dini vetë ju. Ma thuaj frëngjisht fjalën e fundit? Fjalën e fundit ma thuaj edhe frëngjisht. Vous savez que seulement Autokadiu. E dini që vetëm Autokadiu.
Muzave Solmonu. Amor. Po pse Salmon ishte aty, pse Salmon? Salmon, vetëm. Gjutem Salmon. Ora, gjutem Salmon, që akti që të në turturove sot? A e shë shfrëngjisht, a jo është... Kosta Farë, vidoj një. Okej, lodhe. Tani. Ato të auto ka djut, kanë ca kominoshe, bjela, vishë ato që të tregoj bluzu në imbra. Jo, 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 jo. Mos tregoj fletën. Jo, jo, ma kërë që sa s'kidin ata dhe kaqë. Mirë, ashtu ke drejtë. Petës kosta se më shakasë ke miqë ata. Video në parë, kemi një lojtë që përbëjnë në këtë ishullin e rërës. Kur lojtë më të bëllë? Kjo, kur pash këtë video më kujtoj në plazhin e Kunës, egziston një rërë bëjtë për futbol. Ku është kjo, Kosta, ku ishte? Po gëzim, vetëm tifozët më bëjnë. Jam peshqi tifozët. Se di se ku për që do, nuk më gjove, thash që në plazhin e Kunës, egziston në shkëmë e vogël, se kjo për që egziston një shullin gjashëm. Ok. Pra ne e zgjolla. Super. Video tjetër kemi një gol. Jo, ka dhe në plazhin e Kunës një gjithë. Në plazhin e Kunës, është një bëndin në Arabi Saudite. Tani, ta për lozni dhe e bon goli në rrasë kësë. A po shimit tani ta ozë, për shimit goli në këse. Tani, pas ka qëtë nësë, jo ujë. Ue, orë, zima, shumë që goli më burë. Kalqeto, shiveni, që këtu? Op, op. A i kujtoj se i ku topi a ne, op goli. Me prejë, a i tha, shpëtova. Shakur. Kjo është moment. Një video tjetër vjen nga basketboli. Basketbol, Franco, për ty ka Franco. Qa janë këta? Me akrobaci në basketbol, janë. Janë alemat e famshëm, ajo? Janë lojtarë basketbol, profesionistë që bëjnë performansa. Êshtë realizushme kjo në basketbol? Luin, zlembol, duke qurë. Tjetër prak për Franco, da? Kemi tani prap një kosht tjetër nga basketboli, që bënë 6 pikësh. 6 pikësh. Si bënë 6 pikësh? Këshu e kanë qujtë. Ure, kjo që ka ferë kjo? Po. Trepikja. Trepikja. Për që e mura, ha? Yri dyre, yri dyre. Unë e pas që u fut dy herë dhe shkuta koshin me 6 pikë. Këte ka bërë rama, kërë që pasë bëllisë, 6 pikë. Tani kemi një video nga këto off-road, që janë me motora, me gjërë, dhe në fënë, që të tëjnë gjitën edhe në fundë rëzojnë një i tjetërin. Ta një bënë si konservat e peshku, tja pa buzën. Kozda, këte ke kapë shumë vështirë të. Kjo është sport i vështirë. Shumë e bukur. Tjetër. Një video tjetër kemi një penalti që... Ashtë do të duke cikur kanë ngrirë këta. Që arbitri? Lenci? Po dhe arbitri kanë ngrirë? Po. Qaj? Të do nga bëjë Red Jupin të parejna këtë penalti, përgatitur Red. Shumë e bukur që ka. Tjetër. Tani kemi po prap me futbolin një rast tjetër, që të nëton me e gjujtja, shimë së është të kur e shpigoj me fjallës, kur e ku humbet pakat. Op, është vetëm për vedu, ja op, iku. I maru për qitë aty në fund. U dukë sigur qarë do bënde. Aksioni ishte i bukur për në fund. E, komendatori, për që shumë komendatori. Komendatori, a i zjarë. Stërvitja perfektet duke të një fundit. Tani kemi një video po të fundit. Që është një... Do dhënë, për ne duke të koreografi e bukur për që për profesionistët... Ku janë do një aponin në endo, në Kore fare, ku janë kësë? Po do kupa Aziz. Kore Veri, kupa Aziz. Ataj për në shushtrimish. Korea Veri bën kështu tani. Po harmoni perfekte. Kjo më shumë duket si koreografi se sa si stërvitje. Me që jemi ke koreografi, hajde këtu. Merë nasi për dorë dhe hajde këtu. Po, jemi në fund, të shohim se çka ka sjell Albani surprizë për ju. Do japi dorë nasi nga Elnati. Kërcej që në nasi këtë tani si e kërcej të dit kërcej. Po së mbërë të zinë të tila. Se e da direktur? Pustani që alesës duket, pustani alesjes. Lasi, falenderi që ishe e kene. Sukseset e këvurë dhe bulore. Ti tërgja që këveshë që kostës, tërgja që këveshë. Se, që të rrishë. Olta, suksese dhe shëro se paske një tlet. Falenderi. Të presim në eventet e basketbolit. Ku gatuar një javën tjetër? Jemi në lëshë. Vrasja rallës? Po rrion më... Ishtë i kishka, ju presi! Falenderojmë gjithë, bëjë, shimë sërish të në arshme, natën e mirë!